jetar në pension. Debati për projekt ligjin për artin dhe teatrin kombëtar është vendosur në dy godina, në Ministrinë e Kulturës ku 5 aktorë janë takuar me ministren Kumbaro dhe në sallën e teatrit kombëtar ku kanë qenë rreth 200 artistë. Bujar Rastëriu, një nga aktorët që u përball me ministren Kumbaro, teksa ajo fliste për projekt ligjin ku sipas saj është hedhur në UE për të nxitur diskutime, i ka ndërprer fjalën duke kërkuar i revoltuar që ajo t'i respektojë artistët. Teatrot në provincë kanë vdekur. Zonja ministre, tunduni se s'jeni në rregull. Teatrot në bashki kanë vdekur, ka që Spiro Duni kanë qenë, kanë që teatrot kanë vdekur në teatrin e Fyerit. Unë kam qenë në Shkodër, kam qenë në Fier, kam qenë në Saran, kam qenë gjithandej. Në teatrin e Fierit merej me elastik uj nga lokali për të larë fytyrën aktorët, zonja ministre. Këto janë gjema, zonja ministre, unë të flasë sepse dua Shqiprin, dua teatrin, unë e kam lindur jetën me teatrin. Në qëfse do kush është kalimtar dhe ka ardhë të fitoj lek, le të fitoj lek. Unë nuk dua të fitoj lek, unë dua të më respektosh si artist. Ky është qëllimi i jetës time. Nuk kam asnjë servilizëm, se mos vendosni të servilosem. Nuk servilosem, askujt, askujt. Unë jam i vërtet. Pas debateve të shumta mes ministres dhe 5 aktorëve, nga artistët që ndodheshin në teatrin kombëtar duke pritur Kombaron të shkonte, janë zgjedhur si përfaqësues Kastriot Çipi dhe Ema Andrea për të bashkuar tryezës së diskutimeve në Ministrinë e Kulturës. Këta të fundit i kanë dorëzuar Kombaros propozimet e tyre për ndryshimin e projekt ligjit për artin dhe kulturën. Në një prononcim për Report TV, ata deklarojnë se mos transparenca mbi zotëron në këtë çështje. Për transparencën, një grup i madh kërkon që ministrin ta ketë pranë, ne e presim teatrin kombëtar. Ne të vazhdojmë të këmbgulim fillimisht për transparencën, ende nuk e dimë cili është vullneti i qeverisë. Ndër të tjera, aktori Arben Derhemi është shprehur për Report TV se punonjësit e Ministrisë së Kulturës janë përpjekur të përçajnë artistët. Ne kemi qenë të gjithë bashkë dhe na vinin mesazhe nga zonja Milena Selimi, po e them unë me emër dhe mbi emër. Duke si personazh i KGB-s, ka bënte, do të thënë ka 5 ditë që bën të njëjtën gjë. Do të thënë më çon mua mesazh, është Alert Çeloalia e ka vendosur që do vinë ministri. Unë me Alert Çeloalin në krah, ajo më thoshte mua Alert Çeloalia ka vendosur të vinë ministri. Kastriot Çipi ka vendosur të vinë ministri. Unë me Kastriot Çipin në tavolinë. Ka një lloj presioni mund të themi që ju këtë punë mund të bëjnë vetëm këtë din të bëjnë. Lulishte dhe presion. Pritet në ditët në vijim për të mësuar se cili do të jetë projekti për teatrin kombëtar, si dhe reagimi i artistëve.